Me pushu, kam pushu bashkë me Anden. Ndërka që ajo vjen sonte në privé me përplot energji të reja. E kam fjalën për supermodelën Gresa Hoti, e cila në një intervistë gjëre gjatë do të na flasë më shumë për veten. E ndjekim bashkë në vjem. Si të mos e kishim të bukurën Gresë në privé. Para se të marrë rrugë drejt Italisë, ajo pati ndalesën tek ne për gjithçka mbi Big Brother VIP, aventurë të cilën e kishte me pikë pyetje fillimisht, nëse duhej, ti thoshte po. Para se me hi, u ka shumë dilemë për mu, e ku menu shumë. Një teme kur s'kisha besu që kisha marrë pjesë me një format qështo, edhe experiencia Big Brother besoj që gjithë kush do të me provu bili një herë njëtë. U ka njëna prej experiencave më të mira që kom prejetu në herë. Unë kam su shumë sene, unë ka jop shumë edhe është të mungu shumë. Unë mungoj në disa momente, ama besoj që nuk i bi pishman për kur gjo. Jam shumë e kënaqe që kom hi, e kom ba sfid me hi për veten. Rrugëtimi doli me të papritura duke pasur parasysh faktin që në të hyri pa strategji. Që krejtë nuk ka mundësi sene pa strategji me hi, unë jam hi pa strategji, pa kur gjo. Ama moment fundit pa ta menu mas me hi, se unë ka ka pak të isha që jam të bo, jam të bo mirë. Tani thash, haj se për marë sfidën me vetën, unë kanë mbindë edhe familjarë, të shoqni, janë ka thoa, haj provoje. Për që ku më dhaj, po hi djovë, për provoj edhe tani, nëse jo dalë. Ama ndryshe nuk di shka unë ka dalë, kështu jo veç unë ka dalë ndryshe që unë nuk jam për reality show, se jam... A? Po thua? Je, se si personajë sinqer të duhen reality show, që ata të kanë dash njerës ka shumë. Ama edhe në që në ta formate vynë pak drama, pak sene, une e kumë pas pjesë full pak me krejtë. A ka për Gresën momente që thot më mirë të mos kishin ndodhur? Unë besoj që s'ka ndodhë diçka që ka shumë dramatike, janë kos krejtësene të vogla që janë normal 24 orë me persona në shpe edhe me motër, me babe, me nane, me gjithë ka ndodhin. Kështu që besoj o shumë normale, jam shumë e lumëtur, se unë ka pak një tip pak si nervoz, kështu o më mrena e ku mojtë shumë mirë. E ku mësu durimin, që kjo sene me e mojnë që ta mësën kjo mision o durimi, me prit, me kuptu njën i tjetrin, mas me bo shumë të modhe, edhe besoj që çdo sen që ndodhe, mire keqe, o një arsye që ndodhe. Ajo që ka e ka befasuar Bukuroshën është për kraja e madhe që mori për mbi 90 ditë brenda. O në kërën kom rejna, të mrejna je pak si në tjetër botë, nuk dinë kur gjatë që ka po ndodhe, ki shumë menime, e nuk e disha jam të shku mira, po më dojnë një ashtë, edhe ka një herë nuk të besoj, isha si që më thëjshë, më nëjshë që po më thupër, më aborash, më mlo pak më aqetë, ama po më vjenë shumë mirë, se për një me, po kam shumë për kroja jashtë, janë të më dishë shumë, komentet mira, po më dojnë shumë dashni, që nuk e kumë pritë, edhe I'm happy, e kumë morë vete ma mirë, kam ma shumë besim vetën që tash, e di që vlej. Kështu që jam të mnimu edhe njerës jashtë, publiko, më ka njimu shumë, do më thonë. Bigu pati fundin dhe fituesin, stresin. Pavarësisht një gricje në fillim, si pas Gresës, ajo është meritor. One me stresin, jena ka të lidhë prej fillimit, kena pas një me një debat në fillim, a mu tani jena këthy, e ka shpirtin shumë të mirë, one di, i ka pas edhaj up and down të vetat, bravo i kohë, se për një me besoj që i mire, ka që mirë u të regu, edhe besoj që e gëzoft fitusin, se e meritan, ka bo shumë edhe aj, ka jop shumë, kështu që jam e knasqen për to, ja uroj krej matë mirat, edhe e du stresin, kështu si person. Kjo aventur me stjera është i dha dhe miqë të mirë. Po, njani, është njani prej tymve që folëm hale jashtë, kështu që më vjen mirë, edhe për këti pjesë jam shumë e knaqënë që kom njoftu do njerët që kanë momente shoqëni edhe jashtë. Gjunin e kam shqyqër që kom njoftu, tham, ma knaqë zemrën, folëm ma shpesh pikrejve me Gjunin, kështu që jam shumë e lumë të nëtë për ta, me ndisë pras me po prapë, edhe jam shumë e lidhë me ta, o shumë shpirt dë bardhë, kështu që i besoj shumë, o zdi, o special, i veçantë. Por ato me të cilat se qoj mirë brenda, njejt e ka dhe jashtë.
Une thash, sa në s'kan do kështu adin për mas më full më, besaj, qa që të ma dhe me bë, ama më din sa persona, energjiat nuk bashkohen, besaj që nuk kam, besaj që jam të vetëmja që nuk kam shumë kontakt, s'kam hiq kontakte, janë gjulli me mbresen, edhe nuk e di, sa në s'kam me to, ama qa me bë qështu, nuk shkan. Me të mbaruar programi, Gresën e pritën pushimet të parat bashkë me Andin. Çifti zgjodhi destinacionin e Marokut në Afrikën Veriore, teksa ditëlindjen bukuroshe e priti jo zakonshëm. Karo në aeroplan, ama para se me dollë, unë e pata bon njajt me qumë një venë të mirë, surprise, ama ai veni bon me shkufit kura dita mirë, se kura shi o një venë special, kështu. Kështu që në ndrutën planet edhe vendosu me shkumë Maroko. Edhe para se me hi, unë ka shumë ngarkune me punë, me ultime, që ziso vjetë kur nuk u pata nalë. Para se me hi Big Brother pata morë një 7 aeroplana, non stop, në levizje, kështu që edhe unë ka pak e stresune, ku më pas nevoj me pushu, edhe s'ka ndot kur një teme, mu nalë 4-3 mui, me një ven, edhe me ditë për një me, në qëfar gjendje jam me veten, me ditë që ka po du, me marrë një pushim prej telefonav, njerëzve, gjithë shka, kështu që besoj që gjithë kush ka nevoj dikur me marrë një pauzë. E si po jesën Mandin, ashtu si po e shohim ne, ashtu edhe qenka, te prekim hundën. Mashallah. Te prekim edhe une. Për mashallah, jam shumë e knaqne, kum pas shumë frika, më fillem të menu, kur dalëm, që ku me ndohë, që kam me shku sana, të ditë edhe jetën teme, punën teme, që hala nuk ju më këthyn punë teme, kështu bash, se kum parë pak kohë për vetën, ama me Andin, gjdo ditë shkanë gjithë ma shumë, gjdo ditë lidhëm, gjdo herë ma shumë, dashnia po rritet, kështu që jam shumë e lumëtër, e një vetën me fatë, që kum njoftu, se o shumë i veçantë. Ja është pak ma ndryshe, se jena ma qetë, mujna me folë ma lirë, mujna edhe ajo shliru shumë, se mrena ka pas shumë ngarkesa, edhe që jena është da unë ja ku mbo, ama ja është jena shliru shumë, do me thonë, shumë perfekte të shku. Ska asë një, veç i shola vazhdojnë që shtu, edhe këshyri shumë ma për para me ta, që se ku menu kur me kërkan, një sene serioze me nëj, kështu që shumë ma leto jashtë, mujna më kuptu ma mirë, mujna me leviz, mas po boba jatë me një venë, kështë që mujna me leviz, me utu, me dollë, edhe hike menimet pak, koncentruon pak më knaqë, me menu për veten. Apo të nërvës pak papuqë gojës, a s'po ka nevoj jashtë? ja, s'po ka nevoj. U që cu dhe i ka kuptu, po kuptuom, njoni me tjetrin, kështë që papuqë gojës. Vedi gjitha është gjiho, si djetë tani. Andina e ka dëshmuar që po e mëson italishtën e armja bashk me shumë gjasë është e projektuar për te oqanit. Po, aj, krajt i folë dhe kinezishtë nda folë. Ama, une, para se me him Big Brother, kom pos më shku New York, hiq pa e më njoftë Andin, kështu që pa ta pos zgjidhje, ja New York, më shku me modelizëm, jam me him Big Brother, kështu që pranova me hi, e kom njoftu këto, që edhe aj ka familjar New York, kështu që adin shumë sene na lidhen, kështu që menon që janë bashkë fotin, ashtu që kena gjithë njën i tjetrin, edhe për punë, të shalesja kom nisë, për pak kom e shku në Itali, kom ja fillu punën, që jala nuk e kena provu ale atë pjesë me Andin, që shë jam unë ngarkune me punë, të këqyrom, bëste që kom ja majtë, kom ja dollë edhe me mu, kena me supportu njën i tjetin edhe në distancë. Janë disa rende shqiptare në një lidhje të cilat duket se Andi ka kaluar. Fjala është për aprovimin e familjes e posaçërisht vëllait Dionit. Unë besoj që me pasi jam Big Brother i kish qua vo krejt, o shumë i pjekun. Thashe edhe kur i koj vogël, ko shumë i pjekun, i thesha re pak, banu fëmi, se shumë u kanë. E aji gjithmonë ka përkro, ajo ka njëni për tymve që mu ka lutë për më mështim Big Brother, mu ma mush menën me hi, ma ka bohen se kemë në zbarë pëtyre, në gjithmonë ma ka tha këto që ka pas marë shumë mirë këtë fjallë, edhe unë përkrojnë, hale tash edhe prejnë ti kam si shokë, hale nuk i kumë pa, kom i pa për pak ditë, kom i taku, ama jam shumë të luntur me mu, kom rinë shumë offer, janë hale s'kom fol bashkë mirë për Big Brother, kur t'i shata një kom e fol për
për Big Brother në general, ama kështu më përkrojnë shumë, jam shumë e lumtur, më shtin muni mirë. Edhe publiku ratë unë se Dioni ja kështë bo follow on dit, do më thonë mirë për shkënë në këtë. A, tash, janë lidhë shumë edhe on dit me Dionin, kështu që jam e knaqën edhe për ato. Me Bukuroshën nuk e mbyllim edhe pa 10 pyetje për të kuptuar më shumë për situatat në qift. Tia Pondi, cilë e merë tjetrin më shpesh në telefon. E, kote fundit onë e myta, të thirë. Kote fundit onë e pitham, janë të zonë frymën, ama nuk ma, onë jam t'i najtë më shumë. Pas ka ndru. Pas ka ndru pak, po, atë ditë që shmu marë, kështo. Tia Pondi, cilë e keni ndryshuar më shumë një shprehi të tjetrit. Te dytë bashkë. Ama besoj që dhonë ma shumë sa ne këmë ndryshu për që mi ka ashtime, në nënkuptu që janë gabim edhe që është foli Shqip ka njëherë foli Iran, i gjujdo fjallë trona, që nështë ta mëj me prik, amo tani i thamë më falë e kuptaj edhe më shtime reflektu shumë që unë shumë zare këmë posë, e kam krytë pak të fort edhe aji e ngaj kështo, e di ku më kalëzën ku gabaj edhe mujnaj me ndryshu qatë pjesë edhe mi ka hek diso sene. Tia Pondi, cili po përshtateni më shumë me tekët e tjetërit. Po, hala tash nuk e kena që njësë bashkë jetë normale, hala jena non stop bashkë, pësi jena dollë, tash edhe pak shkoj në Itali, edhe tash këqyrom bashkë që shani kur t'ja njësë jetë normale juna, që është po përshtatum, ama besoj që krejt mirë këmë shku. Tia Pondi, cili thot më shpesh të dua. Tia Pondi. Të dytë. A për të shqipa italisht, me duolingo italisht është? Krejt, një 3-4 gjuj kena, që e thujna njëni tjetëri, së s'na derë bol njo. Cili flet më shumë për ditët në Big Brother VIP, tash, që jeni jashtë? Nuk folëm shumë, ma, se veç që kena lo pak honor, se kena pos nevoj pak, as nuk qyrum video shumë, as kur gjo se kena nevoj për me marë veten, që që për Big Brother s'kena folë shumë. Tia Pondi, cili e bën më nervos tjetrin. Besoj one. Se e bëgresh? Se e ishë pa di, është në gjyshtu. Nuk e di, one nervozoj fort, se të thash e kam kryt e fort, ka njëherë nuk ngaj, vish ka më thetë mu kryt. Ka njëherë e baj nervoz, ama këthejet tani. Tia Pondi, cili insiston më shumë për hapa të rinë në lidhje. As njoni se s'kina që bojna hapa të rinë në lidhje, vish pëllojna me shku vetë, pa menu, pa fol, pa bëku gjove që të prejetu momentin. Tia Pondi, cili i do më shumë fëmijët? Besoj që dëtë i dojnë shumë fëmijët. Unë e tranu në krej mas fëmijëve, ama të dëtë i në kështu për fëmi. Tia Pondi, cili kalon më mirë me familjen e tjetërit? Ondi hale nuk i ka njoftu familjen tem, mu në karo më njoftu familjen e Ondit. E, para se me shku në lunch, e kom një pak vetën, ta shkoj ullë në nona, se baba është baba, o nona është nona, kështu që edhe nona u konë, se baba në pëta njoftu ma heret. Edhe jom një pak kështu auta, më kur jom ullë ato, e kom një vetën si më konë familje teme, kom një vetën shumë rahat, i du shumë, u mdojnë, u më respektojnë, kështu që jam e lumëtur, veç po pres tash, pjesa e familjes teme që i raport që kom me ashti me njoftu dikon, se kur s'ka ndodhë për para që e qoj dikon familje me njoftu me babin, kështu që me nëzi po pres. Tia Pondi, cili po keni pak më shumë gjelozi për tjetrin jashtë bigut? Unë gjelozi s'kam shumë. Ondi nashta ndodhë për do sene, nashta për sene të mija të kalu në sene, nashta që mon me menu pak shumë, overthinking që është aja, mos ka nevoj, se i kumë thonë që prej meje ka maksimum respekt, mu ka qëllë për kitë pjesë, a mua e kuptaj, kështu që a mua ales nga ka ndodhë kështu një sen, me ndodhë, me bo drama, gjelozia një sen.